Sotë rësërdim, jam mund të nga të regoni si janë kushtet në fakultetin e arteve? Po, në kushtet në fakultetin e arteve, natyrisht që dojmë përmisim, përshka këse fakulteti arteve aktivitetin e vetë mësimor e realizën në tri objekte. Që të tri objektet, asë njona prej objekteve nuk është objekt i cili i plësën kushtet për spesifikat që i ka fakulteti arteve, sepse jemi në ndërtesën afër grandit, ndërtesë adaptume para lufte dhe pas lufte për fakultetin e arteve, në këtë objekti cili nuk është objekti ynë, dhe në objektin e shkollës në altë pedagogjike, ku është departamenti muzikës. Si fakultet kemi tri departamente, artet dramatike, artet figurative dhe artet muzikore. Natyrisht që në këto kushte jemi mundu që të bëjmë një adaptim të nevojshëm, kemi kriju sala ku projektohen filma, sala për ushtrimet studentëve, kemi kriju një teatr këtu në këtë ambient ku jemi, dhe kemi edhe galerinë e arteve, një salë të vogël koncertale, mirë po natyrisht që për studentë muzikës duhet që të ketë salë matë malë koncertale, që ata të kenë mundësi që punimet e tyre të shfaqin para publikut, edhe pse shfaqin para publikut, mirë po ndoshta si fakulteti arteve duhet që gjitha këto punimet cilat bëhen fakultetin e arteve të prezentohen edhe para studentve Tupës dhe qytetit Prishtinës. Natyrisht që kemi bashkëpunime me salën e kuqe, kemi bashkëpunime me galerinë e ministrisë, kemi bashkëpunime me teatrin Dodona dhe me kryesisht me skenën e vogël teatrit kombëtare. Vështërsi ka, sepse natyra e punës është shumë specifike, ka vështërsi edhe materiale në kuptimin që studimet janë të shtrejnëta, një pjesë të materialeve, të salave, mundohemi sigurua, mirë po edhe studentë me pjesëmarrjen e vetë mundohen që ti përfundojnë punimet e tyre. A keni po kërkesë në institucionet për kase për me regullu kushtet sa i për kështë përshamë hapsirat? Po, hapsirat dhe objektet faktikisht na kemi po kërkesë për ndërtimin e një ndërtese për fakultetin e arteve ku do të përfshirëshin tri departamentet, artet skenike, figurative dhe muzikore, me pas edhe ambientet ose salat përkatse, sal teatri, sal kinemaje, sal koncertale, galeri për ekspozim të punimit studentëve të artit figurativ, mirë po në kushtet që jemi është njëherë e pa mundur përshka këse ka në universitet ka kërkesa ma imediate, fakulteti i shkencave të natyres është prioritet, sepse ata nuk kanë objekt fare dhe mësimin aktivitetin mësimore e zhvilloj në fakultetet tjera. Pas kësaj ka qenë një numëri mali studentve të ekonomikut, dhe faktikisht këto dyja njëherë janë si prioritet, pas ta jo është fakulteti arteve, dhe sidomës probleme po dalin me lejet që duhet marë urbanistike nga Kuvendi Komunali Prishtinës. Kështu që nuk pritet shpejt më bëna i zgjidhje, por shpresojmë që në qovë se filan
fëshimin e si shkencave natyrore, atëherë shpresoj që shpejt vim në rallë për ndërtimin e një objekti, i cili objekt përveç aktivitetit mësimor do të ishte edhe një si qendër kulture ku qytetarët e Prishtinës, studentët e Universitetit Prishtinës mund të ndjekin aktivitetet kulturore të cilat zhvillohen në fakultetin e arteve. Kur jemi të studentë, cilat janë ankesat e tyre më shumë të ja, ka ankesa? Po, natyrisht që çdo kohë ankesa ka, ato që janë prioritare mundohëm mi plëcuë, kryesisht mundohëm mi siguruë nevojat e tyre për materiale, për shembull për pikturë, skulpturë, grafikë. Po ashtu, disa kërkesa tyre janë për shembull të artës skenike, mundohëm që gjygjim sala, teatro, ku ata mujnë me zhvillu aktivitetin e tyre. Natyrisht ju ndihmojmë edhe me kostume, sepse kemi bashkëpunim me teatrin kombëtar, me teatrin Dodona, dhe në përgjithësi mundohem me plëcu ato kërkesa. Gjithmonë janë kërkesat janë të arsyshme tyne, ne jemi në kontakt ose në bashkëpunim ngushtë me organizatat e studentëve. Fatmirësisht kemi organizatat cilat merren me problemet e studentëve dhe jo me probleme politike, dhe një bashkëpunim i tillë, në më thonë, edhe ato ku s'mujmë i kompenzu e kuptojnë situatën dhe mundohem me bo zgjidhjet për bashkëta. Jo, nuk jemi të kënaqur me kushtet në fakultetin e arteve, për arsye se kë spare nuk është objekt i fakultetit të arteve. Dikon në dhjetat kur ka fillu me operu, i është dhonë prej qeverisë si pjesë e kësaj kishës ortodokse, edhe mandej prej asaj kohë nuk kemi objekt edhe kushtet cilat janë në këtë fakultet nuk i përmbushin absolutisht standardet që duhen mi përmbush. Na si aktor, për shembull, kemi nevoj me qenë lëvize, me bo ushtrime, edhe nuk e kemi qatë mundësi për arsye se është me shumë pluhën, është shumë e vjetër, gjithka, edhe mandej nuk kemi hapsin, po ashtu klasat janë shumë të vogla.